Pare se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton, të për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një oftimet e videove tona më të reja. Falimin deri! E ka përdorimin që para 300 milion vitesh, ja përfitimet që ka bishtikalit për shëndetin ton. Bishtikalit ose këputja si të shumë njërës se quajnë. E ka përdorimin që para 300 milion vitesh. Emri bishtikalit është për shkak të pamjet si ka bima, Pjesët më të mira të bimës janë filzat jeshile, mashkullore të cilat mblidhen në fund të pranverës dhe nga fedhimi i verës. Kjo është e koha kur filzat kanë më shumë në cilësi, kalqymi dhe kaljumi organik. Kjo është një nga bimët më të pasura minerale, është mjafte e hapur në vendin tonë dhe rritet prant kanaleve, por edhe në zonat pa lagështi, Pastron gjakun shton urinimin, kuron veshkat, fshikëzën e urinës dhe prostatën. Mjekon më nësmbajtje në urinës, maja sëllin, rrjedhe në gjakut nga hundët, gjak e në tepër të gjatë më stroacionave, anemin dhe ndihmon personat që djeshtisin gjatë natës në reduktimin e saj. Përgatitja e qaj, vlonit tre gota uj dhe më pas i një gotë gjethe me bimet të coptëzuara lërni të valoj për 2 minuta dhe më pas i qeni nga zjarë dhe lijeni të ftohet për 15-20 minuta. Ky qaj pjetë në mëngjes dhe në darkë 2 herë në ditë për 21 ditë. Pas të ta të gjoni këtë video, do jëftë e ati bënit like dhe të shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'informohet dhe mishte tu.